seara de ușcuplit lângă un Musa Ibrahim, Yemen, Ecuador, të misionit, drejtë vërtetë, se mision ki cili metohet që do të hejte nga ora 21 e 30 minuta dhe zgjatë plot një orë. Musa Ibrahim presonte në këtë misioni kemi teologun në Bekir Alimi. Kurse tema presonte, të vazhdojmë ciklin e pyetjeve dhe përgjigjeve si edhe më heret. Në vazhdim të ndjekim një ilahi të kënduar të bukur nga Ylber Alion pas kremi sërish në studio. Ylber Alio, ashtu se thamë edhe më herët, Musavi presonte në kuadrë të mision drejtë të vërtetës e kemi teologun Bekir Alimi, kurse temë presonte pyetje dhe përgjigje. Kurse ju dëgjues, mos harroni të na shkruani numër 145925, mund të parashtroni pyetjet e juaja. Po që nderuar, unë të falenderoj që u përgjigje ftesës tonë të jesh Musavi në studio të Rashkupi, që të kenë mundësi dëgjuesit tonë të ndëgjojnë disa këshilla nga Kurani dhe Sunneti për ato që nuk e kam pasur të qartë deri tash, apo do t'ja bëjmë të qartë me pyetjet e tyre që të dërgojnë. Unë dëshirova fillimisht bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdullah al-Mabuth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun ta falenderojm për begatit e tia të shumëta dhe të panumërta, me të cilat ai subhanahu wa ta'ala vazhdimisht në gëzon dhe në begaton, dhe salavatet dhe selamet të dërgojmë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallem, vullës e për nga meris, njëriut më të më shirëshëm, njëriut më të zgjedhu, njëriut më të mirë në fëtyrën e tokës, dhe deshta që fillimisht para se të fillojmë me pyetje që i kemi këtu dhe thotë në ekran, të them në lidhjet diçka me këtë ilahit cilë në këndoj vllau jon i nderuar Ylberi, çka është ajo që dvenon nga Allahu subhanahu wa taala? Pse nuk pendohesh? Pse nuk i kthehesh Allahut subhanahu wa taala? Kjo pyetje duhet vazhdimisht t'ia parashton njeriu vetvetes. Pse qëndron larg Allahut dhul xhelal? Çka është shkaku që krijohet distancë mes teje dhe Allahut subhanahu wa taala? Ndalu dhe mendo, ti që e krijuan këtë formë të përsosur, ti që je nderuar mbi të gjitha krijesat dhe të zhdon mendja, ti që i gëzon këto të mirë dhe këto begati, të cilat i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, ti që i ke këto emocione, ti që ke dashuri, ti që ke ngrohtësi, ti që ke dhëmshuri, këto veti dhe cilësi që ti ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, dhe që shpesh ndodh që ti të pasionohesh me dashurinë ndaj dikujt, pse të pëlqen domethënë të folurit e ti apo e saj, të menduarit e ti apo e saj, pamja e ti apo e saj, sjellja e ti apo e saj, e kështu me radhë. Do ti nëse dikush ta bën një të mirë apo sillet mirë apo e shpreh mendimin e vet të mirë apo ka mendim të mirë, bëhet sebeb që ti të kesh simpati, të kesh dashuri, të kesh admirim, të kesh pëlqim për te. Edhe pse Allahu të konë shemullin ma i lartë, mirë për ndalo dhe mendo, Allahu dhu gjelala, a nuk është aj që kryi qilën dhe tokën, a nuk është aj që dhe aty gjithat mira që i ke, a nuk është aj që dhe më thonë, i ka kryu në mirë të përsosur gjerat, me urcin matë madhe, zhvillohet dynjoja dhe që ka në te, levizin trupat qilon në mirë të përsosur, pa kun një farë konflikti me së tëra. Të gjitha të mira që i ke, ti domethënë ti ka dhënë Allahu dhe i gëzon ato vazhdimisht, a nuk ke nevojë të kesh raport të afërt me të kesh admirim edhe adhurim për te subhanahu wa taala, të kesh në shtrim kash i ti, të adhurosh atë, të lutesh atij, të afrohesh atij, edhe nëse gabon, edhe nëse ke hyrë në gjunahe, përsëri ti kthesh Allahu subhanahu wa taala. Andaj Allahu dhul xhelal i afrohet njeriu, edhe pse njeriu ndoshta momente të caktuara për ton ti afrohet, si tregon Allahu dhu gjelal në Kur'an, kur thot wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, dhe kur të pyesin ty o Muhammed robërit për mua, un jam afër tyre, i përgjigjem lutjes së atyre që më luten. Do të Allahu dhu gjelal është afër besimtarit, është afër njeriu dhe vazhdimisht i ofron mundsinë që ai të lutet atij dhe që lutja e tij të përgjigjet Allahu dhu gjelal asaj lutja. Dhe gjithashtu tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin kutsi se Allahu subhanahu wa taala ka thonë se zbret çdo natë në fundin e natës, në tretin, një tretin e fundit të natës, i afrohet domethënë në qiellin e dunjës dhe thotë a ka kush lutet ti përgjigjem, a ka kush pendohet ti pranoj pendimin dhe a ka kush kërkon diçka ti. Këtë kjo tregon se Allahu subhanahu wa taala është
afër nesh dhe ai nuk largohet për nesh, pa marrë parasysh na ai përmbushëm obligimin ndaj tij apo jo, ai i plotësuam kushtet apo jo, pse? Sepse Allahu Xhallahu e ka krijuar njeriu që ta shpëton, jo që ta dënon. E ka krijuar njeriu dhe i ka dhënë të gjitha mekanizmat e nevojshme që ai të udhëzohet, ai të njeh Allahun dhe krijuesin e tij, e jo ta mohon dhe jo ta kundërshton atë. Edhe pse fatkeqësisht kemi mjaft njerëz që sot do thotë me kryenësinë më të madhe mohojn Allahun, krijuesin e qiellit dhe tokës dhe i përbuzin dhe i na përkamin urnat dhe kufit që ka caktuar Allahu subhanallahu. Si të qoftë, vazhdon edhe më tej thirrja, do a ka kush shpendohet që t'ja pranoj pendimin, a ka kush lutet që t'i përgjigjem lutjes e tij dhe a ka kush kërkon diçka t'i jap atij. Andaj ky Allah që t'i ofron këtë qelë të dyrtë mëdha, pse ti përsëri do të e neglizhon këtë mundësi, pse ti ja kthen shpinën kësaj mundësie, pse ti nuk e shfrytëzon këtë rast të artë, këtë shansë të artë që të kërën Allahu subhanu të andaj thirje për se cilën, pa marë parasysh që farë gjënoha ke bo këthejo Zotit, pa marë parasysh sa urë nësë ki kry këthejo Zotit, pa marë parasysh që farë gabime ke bo këthejo Zotit, pa marë parasysh ku ke arrit me të këshia të tuja këthejo Zotit, se të gjesh dhe në hapun, do të gjesh më shirën në madhe të Allahut dhe pranimin e pendimit dhe ndryshimin e gjendjes tane, insha Allahu ta'ala. A ka kohë të caktuar për kërkim të faljeve dhe nëse ka, cilë është koha më e mirë? Çdo kohë kur besimtari e ndjen djegën e gjunahit në zemrën e tij, në çdo moment kur atë e bren ndërgjegja për gjunahin që ka bë, çdo moment që e ndjen shqetësimin për gjunahin që ka bë, leti drejtohet Allahut me tawbe dhe istighfar, me pendim dhe kërkim të faljes, do ta gjen Allahun falës dhe pendim pranues. Por a ka mënyra më të mira dhe kohra më të mira? Ka. Do thot njeriu nëse bën mëkat, është mirë që t'i fal dy rekate namaz dhe të pendohet te Allahu dhe të bën dua. Në pjesën e tretë të natës është gjithashtu koha më e mirë kur Allahu e pranon lutjen dhe pendimin e mëkatarit. Do thot janë këto kohrat dhe momentet, por çdo rast kur ai gabon dhe bën gjuna, le t'i kthehet Allahut, do ta gjen mendimin e Allahut subhanahu wa taala, pendimin prej Allahut subhanahu wa taala. Është me pyetjet që na kanë arritur në studio. Selam aleikum, hoxhë nderuar. Jetojmë në Europë dhe kujt t'i referohemi për orarët e faljes? Domethënë me qëllim faljen e namazit me siguri. Është e vërtetë se do thotë tash me shkapërderdhjen e muslimanëve anën banë botës dhe normalisht shkapërderdhjen e popullit shqiptar në diasporë në vende të ndryshme, ndodhë që ata të jetojnë në qytete apo fshatra ku ndoshta nuk ka qendra islamike. Se ata që jetojnë në qytetet të mëdha ku ka qendra islamike, ata mund t'i referohen qendrave islamike dhe aty të marrin orarin e namazeve për vendin përkatës. Por nëse jeton në një vend ku s'ka domethënë qendër islamike dhe nuk arrin të ndonjë orar ose takvim që i themi na ku përcaktohet koha e saktë e faljes së namazeve, në internet është një web faqe e cila ka emrin Islamic Finder ose Finder.com dhe aty mund të gjenë domethënë kohët e namazit për çdo fshat. Madje edhe me numrat e paralele dhe meridianeve dhe i mjafton ajo ti mbështetet do thot aty takvimi që është në internet për të gjetur kohën adekuate për faljen e namazeve të veta dhe do thot në atë form besoj që do thot namazi ti do të jetë në rregull dhe nuk do të ketë përgjegjësi ndoshta për ndonjë ndryshim të kohrave. Po. Pyetja tjetër është vërtet se ka një hadith ku ndalohet pështyrja në drejtim të kiblës? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flet domethën për në xhami dhe në namaz është e ndaluar domethën shtymja në drejtim të kiblës dhe kjo është një prej edukatave që i përmendin domethën ulemat në komentimin e hadithit që njeriu kur është në xhami është mirë që mos të pështin drejtim kiblës, por të pështin të majt apo në të djathtë. Një pyetje tjetër, selam aleikum, më lumsin më është lejuar të marr abdes në banjë? Do thot nuk prish punë me marr abdes në banjo, sidomos nëse banjoja është e përbashkët me tualetin, me WC-n. Se tani do thot me këtë sistemin e ri, banjoja ku bëhet dushi dhe WC-ja ku kryhet nevojat do thot fiziologjike të njerëzit vendon në një dhomë. Edhe ato zakonisht janë të pastra, edhe pse në momentin kur njeriu për shembull kryen nevojat e tij fiziologjike mund ta bënte papastër, por zakonisht anviset tona, nanat tona, gratë tona i bëjnë të pastra dhe është vendi i pastër dhe abdesi në të mund të mirët,
mbetet dilema e thënjes bismillahit para abdestit, nëse është do të banjo dhe vece bashkë së prishpun, nëse është do të në vece nuk banë, do më thonë të thuet bismillah aty, po e thu jashtë e pasaj e merë abdestin në atë vend. Numri 070-145-925, kemi dhe mesajet të tjera, e janë të lejushme të varen në numrin e shtëpis, në murin e shtëpis për në rama me fjallën e Allah Gjeleshon dhe Muhammed. Është tradit dhe zakonë për shtëpia tona të vëndohon dhe thot leuhat ose goblenë që e themin dhe unë gjuhën e shkupit këto, pikturat vizatimet me emrin Allah dhe Muhammed. Emri Allahu Gjelal është për të madhuru, dhe është për të respektu dhe është për të nderu fjalët dhe urnat e tij. Nuk është për të stëlis murin me te. Mirë po, nëse shërben për të përkujtu Allahun dhe Gjelal her pas here, ku njerëzit dhe më thonë janë gjytën në punët e dynjas, në angazhimet e përdishmet e jetës, dhe harojnë të përkujtojnë Allahun dhe Gjelal, dhe ky e emri Allah që vendohet në mur shërben si përkujtues, nuk prish punë, do thotë me këtë arsyetim, e para, dhe e dyta do thotë gjithashtu emri Muhammedit, nëse qëndron aty për ta përkujtu, do thot, rolin e ti, misionin e ti, sunetin e ti, dhe se ne jemi umeti ti dhe për dërgu salavatin mbi te, sallallahu alaihi wasallam, nuk prish pun, po ajo që është më rëndësi të shënohet në këtë rast si vërejtje, se zakonisht njerëzit kur vendojnë mur, do thot, e vendojnë, po kjo edhe nëpër xhamia, fatkesish, do më thonë, ekziston, e vendojnë një njën anë Allah, një njën anë Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Do të jemi të vetëdijshëm, do të thonë se Allahu Xhelalu Xhelaluhu është krijuesi i qiellit dhe tokës dhe është i vetmi që merret adhurim dhe askush tjetër përveç tij. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është njeri sikur të gjithë njerëzit, me dallim se ai është pejgamberi i Allahut dhe vula e pejgamberëve. Dhe kjo që është e urtë që mos vendohet në një rang. Për emri Allahut të vendohet më lart, kurse emri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të vendohet ma poshtë, do më thonë, ma është kjo si një edukat e qasjes, nuk është do më thonë pjesë që musliman kanë dyshimin këtë gjë, po thjeshtë si edukat të respektit, apo të kjarkisë e respekteve, kemi respekt absolut ndë Allahu si këtu i si qive dhe tokës, dhe kemi respekt ndë pejgamberit së Allahu si i dërguar i Allahut, për mbetet njëri që është i krijuar për Allahut, subhanahu wa ta'ala. Selam aleikum, femrat mund të falin namaz gjatë udhëtimit me autobus apo mjete të ndryshme, nëse po si të falin namaz? Sigurisht, edhe kjo pyetje tregon një keq kuptim që fatkesisht ekziston te një pjesë e muslimanëve, të cilët kur dalin në rrugë nuk e falin namazin, me arsyetim se jemi në rrugë dhe nuk kemi kushte. Dhe ky arsyetim nuk qëndron fetarisht. Allahu dhe Gjelal u tregon besimtarve se namazin e kanë obligim të falin të gjithë në çdo kohë, në çdo vend, pa marrë parasysh a janë në udhtim apo janë në vend qëndrim, pa marrë parasysh a janë të semur apo janë të shëndetshëm dhe pa marrë parasysh a janë në paqe apo janë në luftë. Kështu që nëse nuk i arsyetohet atij që është në luftë për ta lënë namazin, si ka mundësi të arsyetohet ai që është në udhtim. Dhe kemi vërejt kaluën, domthonë ka ndodhur kur udhtonin me autobus për Turqi, për Stamboll për shembull, shumë agjiler në autobus i shihshëm ata nuk faleshin. Dhe thoshin pse me agjis po falë namazin, po që jasë kemi kushtë, dhe mon, jo abdes, jo atë, jo ketë, e tash pas kësaj vjen arsyetimi dytë, dhe mon, nëse falet buri, atër gruja në falet, pse se nuk ka kushtë, edhe buri, edhe gruja e kanë obligim të falin namazin, edhe kur janë në udhtim, edhe nëse është udhtimi me autobus, ose është me aeroplan, ose është me vetur, dhe mon, të gjitha raset, du të fal namazin në kohën e vetë, nëse është udhtar, ka të drejt të bën bashkimin e namazit drejt dhe qeni, dhe të bën shkurtimin e namazit, dhe më thonë, drejt ka falë dy rekate, i qenia dy rekate, akshami tre, dhe jasija e falë dy rekate. Nëse është me vetur, kjo është letë, kur të nalët parking në pomë benzinit, aty edhe falë namazit. Nëse është në autobus, autobus i zakonisht në gjdo, dhe më thonë, 4 orë e ka obligim të ndalët, dhe në momentin kur ai ndalet është e fal namazin drekë dhe i qeni dhe pastaj vazhdon udhëtimin dhe pastaj kur ndalet pas 4 orëve fal akşamin dhe yatsin dhe kjo është domosdoshmë gjithashtu mundësi e artë për të fal namazin. Nëse je në aeroplan dhe është udhëtim i gjatë, do ti s'mund ta falësh namazin domethënë me kiam, ruku, sejdë, atëherë do të e fal namazin me isharet në vendin ku je ti ulur. Nëse është udhëtim i gjatë domethënë që nuk arrin të falësh domethënë në qenin më një kohë ose akşamin në sin kohën pas akshamit, do më thonë, ose kone jacis. Dhe kështu që mbet obligim edhe për grumë për ta falë namazin, dhe nuk ka arsye ajo me lënë namazin, nëse dikush për muslimanve, bura për grua, ka lënë namazin, me kësi loj preteksi, kjo preteks, nuk qëndron dhe ka bo gabim, dhe ka bo gjuna, nëse nuk e ka ditë,
i falet për shkak të mosdijes, po i jepet llogaria e mospyetjes. Dhe kështu që nga ky moment që ka parashyr pyetje, kjo pyetje do të ka detyrë të obligim të adinë se edhe nëse është në rrugë, kudo që është, ajo duhet ta fal namazin, nuk ka arsye me lënë namazin në asnjë rast dhe asnjë situatë. Të vetme situatë kur bjer obligim për saj është kur është e alivanosur. Dhe nuk është vetdije, atë nuk ka obligim. Nëse është vetdije, e ka obligim me fal namazin dhe kjo obligim nuk bie në asnjë formë. Selam aleikum. E fala këshamin e pas gjysore që kishte hyrë dhe koja ty, su kujtova se nuk kisha marrë abdes. Por kam dhe gjuar nga ju se dyshimin mbas adhurimit nuk konsiderohet, por në këtë rast jam pothuaj se i sigur që nuk kam marrë abdes. Qëfa duhet të bëj të apësris apo jo namazin? Plus që ka kalu koja këshamit, po në atë rast kur jenë 100% i sigur që nuk ke marrë abdes, por ke falë namazin dhe kujtohesh kur i ka kalu koja dhe si duhet të veproj dhe kemi të reguar në disa raste gjëmatit se nëse njeri u dhe thot e falë namazin dhe i bindu se ka abdest dhe thot dhe paste i verifikohet se s'ka marë abdest dhe është i bindu paste se dhe thot nuk ka pas abdest e përsërit atë namaz dhe nëse është që ka kalu koha e akshamit dhe ka hi koha e jacis pas koha e jacis e falë dhe më thonë namazin e akshamit fillimisht paste e falë dhe namazin e jacis e pengamberi sallallahu aleyhi sallem thot kë e zë gjumi nga namazi, apo e haron namazi lë të falë atëhere kërë zgjohet, apo atëhere kërë kujtohet, se atëhere është kohë e vetë. Në këtë rast, të më kjo njëri, dhe thot, ka mendu se ka abdest, dhe pas të është verifiku 100% se s'ka pas abdest, dhe ka kohë për ta kompenzu, dhe më dhe për ta përsërit një namaz të tjilë. Dhe ka ulema që thënë që nëse njëri është falë i bindun, se ka abdest dhe pasi që përfundon namazin dhe i kalon koha i kujtohet namazi i tij domethën nuk ka nevojë të përsëritet, por me përsëritje është më e sigurt inshallahu taala. Selam aleikum, kam punuar në Zvicër, tregon një rast që i ka gjetur 3000 franga. Çfarë të bën me ato holla? Ti kthen personin që i ka gjetur apo ti harxhon? Sigurisht do thotë kjo është detyrë dhe obligim i muslimanit që nëse është duke punu më një vend, një shtëpi, në një obort një shtëpi dhe gjenë dhe më thonë tola, ato e ka obligim të jakëthe për narit vetë, nëse e ditë. Këtë rast, nëse janë gjithë të tola në shtëpin ku a i punon dhe shtëpia është pronë e një, në më thonë në Zvicranit, du të jakëthen ati. Nëse është në borën e ti, du të jakëthen ati. Nëse i gjenë në rrugë të përgjeshme, gjithashtu a i du të bënë lejmërimin atyre tolave një vjetë. Kjo është obligim fetar, karshi gjërave të gjetura në rrugë, e ka obligim që të bën lajmërimin e tyre një vjet, dhe pas një vjeti mund të shfrytëzon për vete apo mund të jep në interes kolektiv. Dhe kështu që do kjo është obligimi i tij që ta informon pronarin e shtëpisë se ka gjetur 3000 franga dhe t'ia kthen atij. Dhe alhamdulillah kemi kësi rastin në këtu edhe në Shkup para disa viteve kishim një rast, domethënë të një muslimani cili punonte në pastrimin e rrugëve, kishte gjetë një kulet me një shumë të madhe tollave dhe shkon ja kthen pronarit vetëm domthon kuletën së bashku me tolla dhe kjo është amaneti i muslimanit. Domthon me këtë ti e dëshmon imanin tan dhe dëshmon domthon frikën pe Zotit se ti mundesh mi marr ato parë dhe mos më kuptua askush. Ama ato parë nuk janë të huja, nuk janë të huja, janë të huja. Do të thotë që përderisa janë të huja nuk bëhen të huja dhe ti nuk ja shef hajrin atyre. Dhe pra që këtë islami edhe këtë drejtim ka përcaktuar regula që spaku një vjetë nëse janë të holla që s'ka identifikim, nuk ka për shemull kartë identitetin në kulet, për shemull nuk di se kujtë janë të holla dhe kanë vlerë e ki obligim një vjetë bësh lajmërimin e tyre. Dhe pas një viti, pas e do më thonë mund të shfrytëzosh ato për interes publik apo për vete, si do qoftë, dhe ma e mira do të ishte të japën për interes publik. Ama me i marë, me i shtingje, mos me informu për narin e vetë, ose mos me bole e mrimin, kjo është dhe do të endaluar dhe ajo pasurin nuk është e jotja, është faktisht marja e pasurit se uaj pa të drejtë. Të e ka të impytja, shpytja shumë e gjatë, është pasanik i madhë, mentalisht nuk është i shëndetshëm. Si do qoftë, të rastit, do më thonë, ai musliman e ka detyrë dhe obligim tja të kthen ato ptolla ati njëriut, pronarit vetë, pa marë parasysh a është i pasur, a është i varfër, a është mentalisht i shëndosh, apo është i sëmur, ajo është çështje tjetër, po ajo pra nuk është e jotja, është e pronarit vet. Selam aleikum, hoxhë nderuar, Allah ju shpëlbej për punën që bën. Unë pata një pyetje. Ajo është e kam xhamin shumë larg shtëpisë dhe kam vështirë të udhëtoj, kështu që namazet i falin në shtëpi. Vetëm ndeshta të pyes pasi që namazet i fali vet, namazet janë me Zot i fali me Zot apo në ishtje. Allah të shpëlbej që kujdesesh për namazin. Është fatkesi që në disa qytete në viset tona, xhamiat janë rrallë
dhe që njeriu nga shtëpia e tij për shkon xhami i duhet një kohë, e mos flasim për ata që jetojnë në Perëndim ku xhamia ndoshta sikur se ndodhi para disa viteve kur bisedoshim me një mik, thoshte kam xhamin shumë afër, jeton ai punonte në Itali. Dhe kur shkum të avistojmë atë në Itali, kur e pam se nga shtëpia e tij deri në xhami kishte 40 km, dhe tha kam xhamin afër. Ne jemi mësu këtu në Shkup xhamiat afër, domethënë mi pas 500 metra afër shtëpisë. Por është e vërtet, do thotë që në shumë qytetet tona, e mos flasim për Perëndim, njerëzit për shkak densisë së madhe të qyteteve të mëdha dhe numrit të vogël të xhamive, ka problem do thotë njeriu që çdo namaz ta fal në xhami, sepse i duhet udhtim special nga shtëpia për shkon xhami dhe namazet domethënë vinë njëri pas tjetrës dhe ai sa kthehet në shtëpi duhet përsëri të niset për në xhami. Dhe kjo çështje rregullohet në këtë formë. Dietarët musliman kanë treguar, kanë thonë se muslimani që ndëgjon ezanin e xhamis i bëhet obligim të falë namazin në xhami. Dhe pasaj kanë tregu këtë situatë dhe kanë thonë se njeriu, kjo çështje llogaritet në këtë formë, që miret një muezin, dhe thotë mbi çatin e xhamis dhe thret ezanin. Dhe aty ku depërton ezani i tij, pa pas ndërtesa dhe pa pas zhurmë të automjeteve që pengojnë depërtimin e zërit, dhe aty ku depërton zëri muezin i bëhet detyrë dhe obligim. Dhe sipas disa studimeve dhe të disa arkitektëve, thuhet se do thotë deri 500 metra dëgjohet ezani domethënë i muezin. Kështu që në diametër për 500 metrave i bëhet detyrë dhe obligim muslimanët të falë namazin në xhami. Ato që janë larg 500 metrave do të janë larg diametrit ku depërton ezani i muezinit dhe nuk kanë namazin obligim me xhamat. Edhe kështu që nëse falin në shtëpi, është mirë që ta falë edhe në shtëpi me xhamat, kuptimin që gruaja e tij dhe fëmijët e tij apo nana dhe baba nëse është me prindrit, ta falin bashkë me xhamat dhe këtu është shpërblimi më i madh. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë, nëse ndodh që ti falësh në shtëpi, atë namazin e drekës dhe i qenis e falë pazo, kurse namazin e akshamit, jacis dhe sabat e falë me zon, dhe sikur të thamë se falë në xhamat, kjo është më mirë. Edhe nëse falësh vetë, përsëri është mirë të respektohet kjo rregull. Drekës dhe i qenis pazo, aksham, jacis dhe sabat e falë me zon. Selam aleikum, kur duhet t'i bëjmë duat? Para faljes së namazit apo në fund para dhënjes së selamit? Do të dua ka momente të caktuara, do duan e ezanit e bën pas ezanit. Allahumma rabbi hadhi da'wati tamma për shembull. Duat e namazit një pjesë i bën brenda namaz, për shembull në sejdë apo në tehiyat para selamit. Dhe nëse do të bësh dua pas namazit, takon kjo pas një vepre së mirë të bësh dua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk bënte dua çdo herë pas namazit. Por shumicën duave i bënte brenda namazit para se të jetë selamë, dhe kjo është ajo që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por them domundon nëse don ndonjëherë të bësh pas farzit, se ke bën një vepër të mirë dhe ke dëshirë domthon të bësh dua edhe pas farzit, nuk prish punë inshallah taala. Assalamu alaikum, hoç kam një pyetje për martesën. Është një vajzë që ka krejtë kushtet për martesa, ma kur do gjonë në njëzit, ja prishin dojnë anë dhe një komento, në realitet do shte i prishin punë. Gjo musliman, i ri, beqar, apo beqare, dhe kërkon fatin e jetës, ndodhin në procesin e kërkimit të fatis e jetës të mos arin dhe një sukses, për shemull, vjen dikush e lip një vajzë, të mirë, të ndershme, fetare, dhe më thonë të mirë, dhe nuk bëhat. Zdo më thonë që me të kërkumën e parë të pëlqehen dy palët, edhe të pëlqehe vajza familjes e djalit, apo të pëlqehe vajzës familje djalit, dhe më thonë, apo familjes e vajzës. Dhe kështu që për këtë rastin, dhe më njëri nuk duhet shqetësohet, por duhet t'i mbështet Allahu Dhul Gjelal, dhe të bën dua që Allahu t'i jep një kismet hajrit, edhe djalë, edhe vajzë qoftë, dhe t'i mbështet Allahut, dhe t'jetë e bindur apo i bindur se ajo që ka caktuar Allahu nuk ka për t'i ikë. Do nëse ajo ai i mbështet Allahut Dhul Gjelal dhe lut atë për një kismet hajt, Allahu ka për t'i sjell kismetin e hajt. Pas kësaj kemi edhe një porositë të përgjithshme që a themi familjeve tona, domethënë familjeve që kanë vajzë dhe familjeve që kanë djem. Familjet që kanë djem është mirë që kur nisin të kërkojnë nuse për djalin e tyre, të kërkojnë një nuse që i përmbush kriteret fetare. Ajo është jetë fetare, do të jetë e ndershme, e moralshme. Pastaj vjen domethënë familja sojit, jetë e familjes domethënë të mirë. Pastaj vjen domethënë bukuria dhe pastaj vjen pasuria. E jo tjetë bukuria dhe pasuria kriteri kryesor. Andaj nëse na shkojmë për zgjedhje një vajzë fetare, ndershme, cojit,
Edhe nëse nuk është e bukur, nëse nuk është e pasur, ajo ka më sjell rahati dhe lumturi asaj familje. Por nëse shikojmë vetëm bukurinë dhe pasurinë, a nuk është fetare, nuk është e sojt, ajo ndoshta bukurinë e ka, por mund t'i sjell gjenem asaj familje. Kështu që ky kriter është mirë të respektohet dhe mbas ti të bëjmë selektimin dhe klasifikimin e vajzave që kërkojmë për nuse për djalin tonë. Dhe tet vajza, familjes vajzës i themi që nëse juve si familje ju vjen një djalë fetar, i ndershëm, i moralshëm, i sjellshëm, nga një familje e sojit, e nderit, e moralit, mos i bëni dy llafe. Edhe nëse është i varfën, edhe nëse nuk është shumë i bukur. Pse? Sepse pasuria dhe bukuria janë gjëra kalimtare. Sot i ka, nesër mund mos i ketë. Ama nderi dhe morali, feja dhe morali, ato mbeten për gjithmonë. Dhe kështu që një dhëndër i cili është fetar dhe i ndershëm e i moralshëm, nuk e traton në vajzën tuaj, nuk e lën bart vajzën tuaj, nuk i bën hilen jetën bashkëtorë e vajzës tuaj. A nëse ai ka pasuri dhe është i bukur, ama s'ka fe dhe s'ka moral, nëse ti ndoshta ja ke dhënë vajzën tënde, mirë po ajo nuk e përfill, ai nuk e përfill vajzën tënde. Tuaj, ai do ta na përkam, do të abuzon me të, do ta shkel, do ta ofendon, do ta nënçmon. Dhe për kësaj shkak, thotë dy familjeve, u themi që keni kujdes se kë e pranoni për dhëndër dhe kë e pranoni dhe dhe të për nuse dhe mos refuzoni ata apo ato që kanë nderë dhe moral dhe fe, sepse ato sjellin lumturi, harmoni dhe mirëkuptim në rrethet familjar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të djalin thotë: idha ataku men tardawna në dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Nëse ju vjen një djalë që ju jeni dakord me fen dhe moralin e tij, martojeni, për ndryshe se refuzoni të bëhet fesat, qorodi e madhe në fytyrën e tokës. Dhe kjo është e vërtetë, na po shohim vazhdimisht sot, do thotë fatkeqësisht numri i familjeve që kanë mos marrveshje në mesin e tyre është në rritje sipër. Dhe numri i familjeve që përfundon mos marrveshjet e tyre me divorc është në rritje sipër. Pse ndodh kjo? Për shkak se kriteret në fillim kur është nis, do mund të krijohet ajo familje e re, qoftë në përzgjedhjen e djalit si dhëndër apo përzgjedhjen e vajzës si nuse, nuk janë respektuar këto kritere dhe andaj pastaj kanë lindur probleme. Për dallim prej rasteve kur domethënë është bazë ky kriter, atëherë në ato familje shlohet bereqeti i Allahut dhe mirëkuptimi, rahatia, komoditeti në mesin e atij çifti të ri bashkëtor. Selamun alejkum, zoti ju shpëlbof për punën që e bëni. Desha të pyes se si ta duaj Allahun dhe cila është rruga që më shpije drejt kësaj. Dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala është thelbi i adhurimit. Dhe njeriu nëse don të arrin këtë nivel, duhet ndalet të mendon thellë për gjendjen e ti, realitetin e ti, dobësinë e ti, nevojën e ti që ka për Allahun. Të mendon pasaj për dhuntit e shumë të Allahu që ja ka dhënë njerëzimit, fuqinë absolute që ka Allahu dhu gjeral, mëshira e ti absolute, urtësia e ti e kështë më rafë. Kur fillon ai të mendon këtë gjëra detalisht një nga një, i mbushet zemra me dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe atër i anon zemra ka aj subhanahu wa taala. Dhe normalisht ulemat kanë përmend disa prej shkaqeve që e shtojnë dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe kanë filluar prej të parës, do të njohë Allahut me emrat dhe cilësitë e tij të larta. Pastaj kanë përmend leximin e Kur'anit, do të sepse është fjala e Allahut dhe njeriu sa më shumë që jeton me Kur'an aq më tepër i shtohet dashuria për Allahun subhanahu wa taala, shtimi i farzeve, kryerja e obligimit të farzeve, pastaj vazhdimi me adhurime nafile, pastaj ndeja me burra të mirë, pastaj leximi biografisë së njerëzve që kanë dashur Allahun subhanahu wa taala, leximi mbi përfundimin e banorëve të xhenetit dhe të mirave që i presin xhenetit në xhenet, pastaj do thotë leximi i përfundimit të burrave të mirë në dynjë dhe se të mirat që ka dhënë Allahu aty në dynjë. Dhe kështu më radhëm, këto janë sebepet që kanë përmend ulemat që endimojnë besimtarin për të ashtu dashurin dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe si kur se kanë thonë, do më thonë disa djetarë të më hershëm, janë të ngratë atë njërës që vdesin dhe nuk e shojnë matë mirë në dynjo, e kanë bëjtë cila është ma e mirë në dynjo, ka thonë njohi Allahut dhe dashuria për te. Dhe kështu që është e vërtet se kjo nuk arijet dhe me një hap, nuk harjet me një dit, por është një përpjekje e vazhdueshme të cilën duhet të bënë muslimani për të njoft Allahun, madhninë e ti, dhe për të kuptu se sa të mirë Allahu na jep edhe pse gabojmë, edhe pse bëjmë gjunahe, e për të ashtu dashurin për te, e pasaj kur depërton dashuria ndaj Allahut në zemën e besimtarit,
atër shtohet shpresa në mëshirën e ti, dhe normalisht atër e një fuqinë Allah dhe shtohet friga për ndëshkimit e ti, dhe me këto tre komponente, ndërtohet themeli i fuqishëm i imanit në zemrën e ti, dhe e njëri që i ka në themelit e imanit e ti këto komponente, ai nuk ka mundësi kur njëherë me deviju, dhe nuk ka mundësi kur njëherë me lënë pas dore obligime që ka kashë Allahot subhanahu wa ta'ala. Jemi në kuadrë të misionit drejt të vërtetës, musafir në këtë emision në Radio Shkupi kemi teologun Bekir Alimi, kur së temë për sonte pyetje dhe përgjigje. Në vazhdimi kemi një pyetje mjaft interesante, kam dëgjuar për xhallarëve të ndryshëm që kush i mëson 99 emra të Allahut dhe vepron sipas tyre do të hyjë në xhenet. Fillova të interesohem rreth këtyre emrave, por prej këtyre 99 emra që rastisa në internet kuptova që 21 prej tyre ishin gabim, domethënë që nuk janë të Allahut atëherë. Pyetja është, kjo cilat e emra më të vërtet janë të Allahut dhe ku të drejtojmë për mësimin e saktë të këtyre emrave? Zoti ju shpëlbej. Është e vërtet, do thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu në Sunen e tij, për cilin hadith ulemat kanë thënë që është hadith i saktë, i thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Lillahi 99 isman 100 ila wahida man ahsaha dakhala al-janna. Allah i ka 99 emra, 100 pa një, kush i mëson ato për mençh, kush jeton sipas tyre dhe kush mundohet të pajiset me ato virtyte dhe cilësi me aq sa ka mundësi, ai do të hyjë në xhennet. Dhe për këtë shkak ulemat i kanë përmend dhe i kanë numëruar këto emrat e Allahut dhe xhelal dhe i kanë përmend. Mund të jenë disa gabime kur disa veti veprimet e Allahut dhe xhelal i kanë shëndruar në emra, sikurse është e njohur në mësimet e besimit islam, akidës islame, jo çdo vepër e Allahut është edhe emër. Ose jo çdo mbi emër i Allahut mund të shndrohet edhe në emër. Në kuptimin jo çdo cilësi e Allahut subhanahu wa taala është edhe emër. Dhe mund të ketë si gabime, por do të them mundohu ti mësosh të gjitha që i rastisë. Tani kohëve të fundit janë duke u publikuar, domethënë mësime, ligjërata dhe libra që flasin më gjithësisht për kuptimin e emrave të Allahut subhanahu wa taala. Dhe nëse ti i hulumton do t'i gjesh ato saksisht, tani edhe unë nuk mund t'i përmendit të gjitha saksisht, se janë sakta, se janë gabuar, por me hulumtim e sipër mund t'i gjesh ato, do mund çdo emri Allah që për to ka argument nga Kur'ani, fesnik dhe hadithi i sakt i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është emri Allah dhe atë muslimani duhet t'ja din kuptimin dhe duhet vepron si pas kuptimit atë emrit dhe të pajisin me aq sa mundet pre atyve kuptimeve që i ka ai emri Allahu subhanahu wa taala dhe me këtë bëhet hyn në mesin e këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu lindet një dilemë, a janë 99 vetëm apo ka më shumë? Ulemat e hadithit thonë që nuk janë kufizuar me 99. Sepse Allahu dhe Gjallë ka edhe ma shumë se 99 emra, si që ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: o Allah të lutem ty me emrat, dhe më thonë, me emrat që va ke treguar pejgamberve, apo i ke zbitur në librin tanë, apo i ke fshehur në dijen tënde. Dhe ulemat duke marrë pra bazë këtë hadith, thonë se Allahu dhe Gjallë ka ma shumë se 99 emra, po këto me thonë janë më kryesorët, ose janë dhe më thonë të përmendur që mjafton njëri të mëson për ta fituar këtë shpëlim. Por nëse din të gjitha është mirë më mirë, sidomos emrin më të madh të Allahut xhelal, të cilin për të cilin ka mendime të ndryshme të ulemave, cili është, a është emri Allah, a është emri la ilaha illallah, a është emri, domethënë Allah, Allahumma anta rabbi, domon format e ndryshme që përmendin ulemat, sidoqoftë njeriu është mirë ti din ato, ti kupton ato, ti studion ato dhe të mundohet të përvetson prej atyre domethënieve që japin këto emra as sa ka mundsi ai si njeri, në më pa bë krahasimin me Allahun subhanahu wa taala, sepse ajo që mund të ketë Allah nuk mund ta ketë njeriu, por më as sa ka mundsi për shembull të ketë njeriu shembull, kur themi Allah është i mëshirshëm, edhe njeriu mund të jetë i mëshirshëm, por normalisht mëshira e tij dallon prej asaj që mund ta ketë Allahu si atribut dhe si cilësi. Dhe këtë formë ti e ke marrë porosin dhe mesazhin e hadithit pa hyrë domthon detajeve se sa janë ato emra apo sa janë sakta apo sa nuk janë sakta. Selam aleikum, kur dëgjon rukje në internet, por jo me kërku të bëjnë rukje, a bën pjesë këtu tek ata 70,000 njerëz që do të hyjnë në xhenet pa llogari apo jo? Sidoqoftë do thotë kur ti lëshon vet, domthon kasetën e rukjes apo atë materialin që është në internet dhe ti klikon play, domthon lexoje, atëherë faktisht ti e ke bërë sebepin. Nëse ka ndodhur rastisht, nuk hin, nëse ke voti me dëshirën tonë, hin. Si të qovë, do 70,000 njerëz janë atë cilët nuk kërkojnë rukje dhe
nuk mirën me besytni dhe i mbështeten Allahu subhanahu wa taala, nuk e përdorin kejin si ilaç drapërin e skuqe që ka qenë prej mënyrave të shërimit, dhe më thonë të më hershëm. Kjo njeriu du t'i mbështetet Allahu subhanahu wa taala me besim, por nuk e pengon kjo kërkimin e sebepit. Andaj Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: ja ibadallah, o njerëz të Allahut, o robët e Allahut, Allahu e ka zbrit së mundjen edhe ka zbrit ilaçin, andaj kërkojeni ju ilaçin. Dhe kështu që është mirë për muslimonin se ka sëmundje të kërkon ilaçin, pa marrë parasysh a është sëmundja e fizike apo është shpirtënore, njeriu e lip ilaçin. Kur'an, lutjet e Kur'anit dhe në ilaçet e barrave të ndryshme që i prodhon domethën mjekësia bashkëore ose mjekësia domethën popullore. Dhe kjo është më e mirë sa të lëngon domethën edhe të largohet nga adhurimet e tjera që mund t'i bën kur të është i shërueshëm. Dhe 70.000 njerëz krahasim me miliarda njerëz musliman, domethënë është një numër shumë i vogël që domethënë edhe pse ka hadith tjetër që ndërgjoj 70.000 dhe 70.000, por ato janë domethënë 4 milion njerëz në miliarda njerëz musliman, është një numër shumë i vogël, kështu që nuk është më rëndësi ti a jeni ta, më rëndësi është ti jesh në mesin e umat islam dhe në mesin e muslimanëve që kryjnë obligimet ndaj Allahut, farzet, dhe me të jesh banor i xhenetit inshallahu taala. A ka vlerë dhikri mëngjesit pas lindjes së diellit? Po, domthonë është një vepër e mirë, e rëndësishme, që fatkeqësisht e neglizhojnë mjaft musliman. Është mirë që muslimani kur zgjohet në sabah për ta falë namazin e sabahut, pasi ta falë sabahun, në vendin ku është falë, të bën dhikrin e mëngjesit në që është e radhitur dhe tek libri muroja e muslimonit për t'ja lecu muslimonit, sa i radhitje nuk është obligative, po thjesht është bërë në atë formë për t'ja lecu muslimonit, dhe kjo dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë të ulem me burra që e përmendin Allahun pasi të fali sabahun, dhe sa të lind dielli, është më e dashur për mua se sa të liroj 4 njerëz, 4 robër. Dhe kjo është pas sabahut deri sa të lind dielli, po nëse ndodh që nuk i ke thonë pas namazit të sabahut, dhe ke, nuk e pas kohë për arsye të ndryshme dhe pasi lindjelli e ke mundësin a bën të bësh, mund të bësh dhe nuk ka ndonjë pengesë. Dhe gjithashtu njëta vlen nëse si që thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam të ule me bura që e përmenin Allahun pas namazit të qindis deri sa të përëndon djeli është me e dashur për mua se sa të liroj 4 robër nga bit e Ismailit. Dhe kjo do dhënë kush e fali qenin dhe pas e përbën dhikrin e mbromjes e ka këtë sevap, por nëse ndodhë që se ka thonë pas i qenis a i lejo të thotë pas akshomit, nuk prish mund të thotë edhe pas akshomit, insha Allahu Teala. Kam dëgjuar shumë njërës që thonë për hoxhallarët mos bëj që a bën hoxha për bëj ato që thonë që thotë hoxha. A i lejojt një hoxha të thotë kështu, apo thjesht janë lafet e njërzve, këtë në habedi? Fillimisht në themi se cili musliman duhet të bën ashtu si thotë. Kjo është rregull. Dhe Allahu Xhelal në Kur'an u drejtohet të gjithë besimtarëve, pa e bërë dallimin hoxh apo xhamat. Ja ju lidhni amanu, lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, o ju besimtar, pse e thoni atë që nuk e veproni, se e urrejtun të Allahu është të thoni atë që nuk e bëni. Dhe kjo që muslimani i vërtet, qoftë xhamat apo hoxh, është ai i cili fjalët e veta i kanë përputhje me veprat e veta. Do të thonë bën atë që e thot për fjalëve të mira dhe e thot atë që e bën për veprat e mira. Dhe kjo është rregulli. Mirë po, a mund të ndonë ndonjëherë që një musliman të thot një fjalë të mirë të cilën nuk mund ta bën? Mund të do. Nuk mund ta bën për arsye subjektive vetë se s'ka mundsi, për shembull, është në një mes të njerëzve të pasur dhe u thot atyre, ej, kryin e haqin, mëse lini pe kry haqin, dhe ki vetë nuk shkon haq. Po ki nuk shkon haq për shemo se s'ka pare. Nuk shkon haq për s'ka shëndet. Nuk shkon haq për s'ka rrug të hapun. Edhe atër ki nuk i themi këti njeri ti mësë falë atër që nuk e bëmë. Që nuk e bëmë? Pse? Se ki s'ka mundësi për ta bu haqin, ama kjo se pengon atër me thonë, mi prositjet me bu haqin. Por, nëse kjo thot tjerëve shkonin haqë edhe vetë ka shëndet, ka pasuni dhe u dhe në ka qenë dhe nuk shkon i themi, ej, ti nëse je qaq dashamin dhe këtyve tjerëve, shkoj halin tanë, ande kryje dhe t'i haqin pas e ki malet, mu thonë tjerëve kryjnë haqin. Dhe për këtë shak dhe mu themi që ka momentet caktume kur dikush mund t'a thot një këshil të mirë, t'a thot një fjallë të mirë, po nuk ka mundësi t'a kryjnë për arsye subjektive vetanake apo objektive për rrethit, për shkak të rrethonave, në cilat ai gjendet dhe jeton.
Dhe ka momente kur ai ja thot dikujt një këshill të mirë, shembull, i thot mos përgojo. Dhe pas një ditë ose një ore ndodh që ai vet përgojon. Ato tash ka bonë ai thani sen që vet e bëri. I themi ke kefri gallon mos më se kundusha vetë vetën tënde. Andaj Shuaib a.s. i drejtohet, do më thonë popullë, dhe thot, nuk duhet të andaloj atë që unë vetë e bëj. Por unë duhet të bëj përmjësime, oma uridu ilë islah, oma të ufik illa billa, unë duhet vetëm të bëj përmjësime të kjo, e suksesi është ndorë të Allahot, subhanu wa ta'ala. Dhe kështu që, dhe të kënjë njëri që, në momentet saktu me ndodhë, që të thot diçka që nuk mund të bën, e këshilojmë atë. Por, na mund tjetë kjo arsye që ai mos ta thot fjalën e mirë pse vet nuk e bën, i themi jo. Nëse ti nuk e bën i të mirë, mos be bëhet sebeb kjo mosbërje e të mirë që ti mos ta thuash mirë. Pse? Se ti nëse nuk e bën i të mirë dhe nuk e thua i bën dy gjunahe. Nëse nuk e bën i të mirë dhe e thua të mirën e bën një gjunahe. Kështu që është më mirë me bë ose është më pak kesh me bë një gjunahe se me bë dy gjunahe. Dhe sidoqoftë pastaj për këto rasteve që i përmendëm në kategorizimeve, nga shembulli i fundit ka lindë edhe kjo. Do më thonë, ngom që ka thamë une, mos banë që ka bëjë une, kjo parullë duhet të zhduket nga mesi i muslimanëve. Pa marë prasë që përdorë, a e përdorë hoxha, a e përdorë gjemati. Na duhet jemi atë njërës që, dhe thot, atë që thëjmi e bëjmë, dhe atë që e bëjmë e themi. Kështu ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe se të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e kiametit, do shihet njëri i lidhur për zort e ti për strumbullari, për mullari. Sikur se dhe më thonë, ati apo gomari që rotullohet rëth strumbullarit për shemëll në të në lamë për para të këne, apo për nxjerë uj nga bunarit në disa vende. E kur të vinjë të tashojnë atë njëri në atë gjendje, thënë, o njëri, që ka lip ti këtu në gjëhenem në këtë formë të dënosh? A nuk eshe ti aj që neve në urnoj ka e mira dhe në repet këshijave? I thot kjo njëri që denohet në gjëhenem, thot po, është e vërtet se unë një urnëja ka e mira, por vetë nuk i bëja. Dhe ju nëlojve për të këshjeve, por vetë i bëja ato. Dhe andaj kjo të regon se thesh atë që nuk e banë, mund tjetë sebep i denimit me gjëhenem, dhe për atë qakë kënë frikë Allahum të gjithë. Sidomos ata që marin për sipër të flasin në emën të fesë, të flasin në fe, duhet detyrimisht që tjenë fillimisht shembull për të tjerët, dhe të bëjnë atë që e thojnë para se dua thënë tjetër, dhe kjo është forma më e mirë e komunikimit me shoqërinë dhe me xhamatin. Por sikurse thash në fillim, kjo nuk është e veçantë vetëm për hoxhën, vlen edhe për xhamatin. Të gjithë muslimanët duhet të jenë vepër dhe sjellje dhe shembull para se të jenë fjalë, muhabete dhe domethënë llafe. Kur kemi vepra, atëherë llafet tona do thotë janë tepër, a kur s'kemi vepra, çka do të themi, është e pakët, është edhe e vogël. Selamun alejkum. Në që së udhëzohesh në islam, udhëzohesh në islam bas moshës së bilikut, a duhet të pendohesh për gabimin që ke bërë para asaj moshe? Fillimisht mosha e bilikut fetarisht është e përcaktuar me 15 vjet, sipas shumicës mendimit të ulemave, kur njeriu i bën 15 vjet, hyn në moshën e bilikut dhe shenjat e bilikut janë domethënë trashja e zërit, ejakulimi gjatë gjumit, dalja e kimeve në sjetlla, organet e trupit, kështu me radhë. Këto janë simptomet. Kurse mosha 15 vjeçare parafrasisht është mosha kur njeriu hyn në bylyk. Dhe nëse njeriu prej 15 viteve deri 20 vjet për shkak të është fal, s'ka agjëru, ka bë gjunahe të ndryshme, dhe në kur të mosh 20 vjet pendohet, nëse pendohet sinqerisht, udhëzohet me të vërtetë në fe, fillon të fal namazin, e dhëmb e kalumja e tij, atëherë i plan i lanë gjunat e kaluara, se se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, e tajbu min adhembi, kemen la dhembe le, aje që pendohet nga një mëkat, është sikur se aje që se ka atë mëkat, dhe dhët e të ubetu e gjubu më kablehu, dhe pendimi e lanë gjunat e kaluara njeriut. Por me kush që pendimi që i sinqert, të buron nga thelsia e zemrës, të të ubetu në nësuh, që do më thonë, njeriut të ndinë keqarë dhe për gjunajn që e ka po, të braktis me njerë gjunajn, dhe ta vendosë që kur më mos i kthehet atij gjunoj. Në këtë formë, ky njeri që pendohet, inshallah taala Allahu dhe xhelal ia fal gjunat dhe do thot i falën gjunat e kaluara dhe fillon një faqe të re të jetës së tij. Selamun alejkum. Tash më jam bërë për të martuar dhe kam dëshirë që të marr një vajzë e cila është me mbulesë, por familja më kundërshton. Çfarë të bëj në këtë rast?
Fatkesisht kemi kësi raste që nuk janë edhe pak në mesin e familjeve tona, kur një djal i udhëzum në fe, i kapun për fen, dëshiron që bashkëshortja e tij të jetë fetare si ai, dhe prej shenjave të fetarisë saj është që të jetë me mbulesë islame. Dhe kur djali dëshiron një dëshirë të tillë, dali familja karshi dhe e pengojnë në këtë drejtim. Çka duhet të bëjë ky njeri në këtë rast? Duhet të insiston në qëndrimin e tij dhe mos ta ndryshon atë. Duhet të t'i bën dua Allahu do xhelal që ta ndihmon dhe të jep qendresë dhe durim këtë rrugë. Duhet të bisedon vazhdimisht me prindrit, me nanën dhe babën që kjo është e drejtë e tij dhe kjo dëshirë është e dobishme dhe është e saktë dhe nuk është gabim. Pastaj kërkon ndihmë në anëtar familjes që janë të udhëzuar dhe të kapën për fe që ata ta ndihmojnë. Nëse jo, kërkon ndihmë domethënë në hoxhën e lagjës, e familjes, e mahallës, e fshatit, që edhe ai të ndërhyjë domethënë tek prindërit që t'ja leton. Duke i bërë këto sebepe dhe duke insistuar, funi fundit martesa është me dëshirë dhe dashuri, nuk mund të jetë me imponim dhe me dhunë, atëherë do të pret ai derisa të bindë prindërit e tij që të martohet me një vajzë e cila i përmbush kriteret fetare dhe nuk i shkel ato. Se e përmendëm pak më herët se do thotë nëse na e kemi këtë kriter dhe e respektojmë dhe insistojmë në të, atëherë ajo neve na sjell bereqet. Përndryshe, martesat tjera zakonisht na lidhin probleme, domethënë ngjyrë familjar, qoftë në raport ti me bashkëshorten tënde të tashme, qoftë në raport ju dhe familja e ngushtë, domethënë ju, edhe kështu që për me ikti me situatave të pakëndshme, duhet me insistuar në respektimin e parimeve më aq sa kemi mundësi dhe më aq sa dim të kryejmë kushtet e këtilla. Jam në shkollë të lartë dhe kam provim me një profesorisë që nuk është mirë dhe nuk shikon se çfarë kemi shkruar. Ajo nuk e bën punën e saj si duhet, ajo është i lejuar kopimi apo me i çu një fletore plot nga shtëpia. Ja, astagfirullah. Pa marr parasysh, domethënë, pa marr parasysh se ke të bësh me një profesor ose profesoreshë e cila do nuk është do të ka mangësi faktikisht në shikimin e saj, as ose ti as se si nuk i lejohet muslimanit të kopion. Do të detyria është amanet. Dhe se cili musliman duhet ta merë detyrinë me atë sa e din dhe me atë sa meriton. Andaj shkruajmë rastin që t'i bëjmë ftesë publike të gjithë studentëve dhe studenteve që të përvjelin krahat në kuptimin pejorativ, simbolik, se faktikisht t'jenë domosdoshmë serioz në studim, në shpëtimin e librave, në nxehjen e karikës, në vijimin e orëve të mësimit, në marrjen e detyrim me seriozitet dhe sinqeritet. Dhe kur shkon provim, shkon i përgatitur dhe t'i përgjigjet asaj që din. Asesi nuk i lejohet muslimanit të tradhton dhe të mashtron në provim. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men ghashana falesa minna." Ai që na mashtron neve nuk është prej nesh. Dhe muslimanit nuk i takon me mashtruan, kuptimin që me dhënë përgjigje në pyetjet e provimit që nuk i din. Duke shkujt fletore në shtëpi, pasi që ka vjetë pyetjet, apo duke kopju gjatë provimit në klasë. Dhe kështu që kjo është endaluar kategorikisht, është haram, dhe nuk i sjell dobi dhe bereqet atij ndërtimit të tij e asnjë jetën e tij. Dhe pra shkak thotë, më mirë është që ti të bisedosh me profesorin dhe të tregosh gjendjen tënde për arsye subjektive ose objektive, ke qenë smur, ke pas të lash, ke pas probleme, je ristru vonë, nuk e pas mundësi ta përtekosh gjithë lëndën edhe të jetë i mëshirshëm ndaj teje ai, sesa ti domovon të vjedhësh dhe të mashtrosh në provim. Kjo asesi nuk lejohet, është ndaluar kategorikisht. Jam një nën e re, jam martuar, kam dy fëmijë. Jam lodhur nga sëmundjet, donjëherë më vjen të bëj vetvrasje. Disa këshillën se ka mundësi të më jepni. Është sëmur prej? Sëmundje të ndryshme. Si shko, jeta është e këtilë. Shumë herë njerëzve u jep Allahu të mira, por dhe i sprovon me të këshia. Të mirat mund t'jenë pasuni, famë, pushtet, të këshijat mund t'jenë smurje, do thot, varfëni, telashe, e kështu më rrath. Kër t'kesht i sëmundje, kujtojnë që këtë gjenë shëndosh. Dhe nuk ka mundësi dhe nuk ka logik njeri ju në momenti kër është i sëmur, apo është e sëmur, të haron ditet e shumë të që ka qenë i shëndosh. Dhe se cili pej neve, dhe ma i sëmuri në mesin tonë, kër ta mojmë të nëzëjmë, ditet që ka qenë i shëndosh janë ma shumë, shumë ma shumë, se sa ditet që ka qenë i sëmur. Dhe pra që kjo do t'jet ajo që i jep
optimizëm për jetë, dhe jep shpresë. Asesi ta mundon ta mund ajo që për momentin është e smur dhe të me fillon të mendon edhe një ta bën një gabim më të madh. Për shembull ta zëm se je e smur, smundja është e rëndë dhe se ti ke vështirësi në ballafaqim me këtë sprov. Po vetvrasja është sprov edhe më e madhe për ty, në dunjë edhe herë, kuptimin që ti nëse bën vetvrasje ke bën një mëkat edhe më të madh që ke vështirësuar vazhdimisht jetën tënde pas vdekjes, dhënë që lënë fëmijë të keq. Smundja jote është moment kur ti afrohesh Allahut, kur ti e lut Allahun, kur ti do thot bosh objekt për të tregu mëshirën tjetër ndaj teje. Mëson fëmijë që jeta është edhe me sprova. Pastaj do thot jep udhëzim fëmijëve, krijohet një edukim i mirëfillt tek fëmijët që ata janë të gatshëm të bëjnë ballë sprovave. Përkundazi nëse ti bën vetvrasje, ti je në shembull të keq te fëmijët, domethënë në goditjen e parë, në sprovën e parë ti rrohe. E çfarë shembulli mund të jesh ti sinon për ato fëmijë këtu? Asesi, ky mendim është për shejtanët, duhesh me thonë a'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Në momentin e smundjes dhe sprovave, duhesh me shtu shpresën te Allahu, duhesh me shpeshtu lutjet ka Allahu, mundohu kry obligimet ndaj Zotit në mënyrë më të mirë të mundshme, dhe ti jesh e bindur se çdo smundje ka ilaç, ndoshta për momentin nuk e dim, por nëse i mbështetim Allahut xhelal, Allahu bën mrekullira. Dhe kjo ka ndodhur në shumë raste. Të njerëzve që kanë pasë, dhe më thonë, smundje të randa, smundje të pashërueshme, me si pas mjekësis, duke mbështet Allahu, duke bë dua, duke kry obligimin dhe Zotit, duke vizitu qapen, duke pi ujë zemzemi, duke u la me zemzem, Allahu i ka shërua ta, si kurse është një rast për shemë në Belgjik, një vajzë muslimane, shkon te mjeku dhe mjeku i thot se ka pas kancer likura dhe se kjo është e pashërueshme. Dhe ajo thot, pasi që kjo smundje është e rëndë, mund të zgjat disa vite, por fundi është domethënë i ditur se përfundon me vdekje, do të shkoj ta bëj një umre dhe të bëj një pushim shpirtëror. Thot, shkon në umre në Qabe, bën tavaf, bën dua, pin ujë zemzemi, bën dua, e lën trupin me ujë zemzemi. Dhe rin aty 10 ditë dhe kur kthehet në Belgjik, shkon në kontrollat e rregullta. Dhe kur i bën ato kontrollat e rregullta, dalin rezultatet krejtësisht ndryshe nga të parët. Mjeku nuk i beson. Thotë, është e pamundshme. Kur i krahasojmë rezultatet e vjetra, këto janë krejtësisht tjera. Thotë, edhe një herë të bësh kontrollin. I bën të gjitha analizat edhe një herë, në fund dalin përsëri, do të thotë, ndryshe prej të parave. E thotë, çka është kjo? Bën thotë, asgjë, nuk kam qenë në qafe, kam bërë dua. Dhe thotë, si duket ti je shërume, nuk i ma asë mund. Dhe kjo shembull, tani isha në udhëtim në Belgjikë, më treguan se kjo pas ka qenë në gazetat ditore të Belgjikës si lajm. E kjo tregon se domthon ka mundësi që ti për shkak të humbur shpresën Allahu, do të edhe atë smundje që ndoshta sipas te është e pashërueshme, të bën mrekulli dhe ta shëron atë smundje. Kështu që s'ke drejtë të mendosh në këtë formë, duhet ta luftosh smundjen, të rezistosh. Dhe jetën që e ke disponim, domthon, ta shfrytësh për të adhuruar Allahun subhanallahu. Isha në vizitë gjithashtu një rast konkret se koha vetëm mund të arriti ka fundi. Një njerëz i cili është një smundje e rrallë, po i thuhet, do thot, mos funksionim i muskujve të trupit. Zakonisht këta njerëz që kanë kësi lloj smundje prej 2 deri në 3 vjet, domethënë, edhe vdesin. Isha në vizitë të një, domethënë, mik i joni nga Kosova që jeton në Belgjik, është 12 vite i smund këtë fort. Dhe mjekësia thotë kjo është mrekulli, vetëm. Mirpo çka? Mbështetja në Allahun dhul xhelal dhe luftimi i smundjes emanat akoma gjallë. Dhe bashkë ka njëri ju, asë se muslimon nuk i shkon të menjan me bove drasi, për kumë nëzi, i shkon të menjan me mështet në Allahu më gjelak dhe me luftu së mundjen me atë sa mundet dhe me kërku prej Allahu të sharimin. Po që ndëruar, në të falëndëroj, Zotë ishë përblef në këto këshilën, besoj që dhe të gjusit që në të knaqën nga përgjigja juaj, bazuar në Kur'an dhe sunet, po edhe në përpunën të vajë që i kini pasur gjatë jetës. Dhe gjojë së nëruar, këto është të fundi këtë misionin, u dhejtë që këtë misionin drejtë të vërtetës, isha në Musa Ibrahimi, Musa Fi Person, të kishim të logon në Vikir Halimi, bashkëpunëtor teknik Ibrahimi Miri, natën e mirë dhe imru të akofshim në misionin të radhës.